tonin e lartë, s'ki kurgjo. O vlla, e tha i madhi Stenaldo. O po, unë i kam tre, unë i kam pesë, ti s'e ka di. Unë i kam pesë po burr, pesë i kam, po ti s'e din hala. Kur ti mëson argumentat, jo nuk dal. Hajde, del jashtë. A po do me dal jashtë? Po ka dal pi mshon kokës. Po pi mshon kokës edhe bjen po. Largoju more. Hajde bre, hajde. Qyre, hajde. Ti unë këto lojna të tua nuk i baj. Hajde bre, ej, se i të mbra, orti. A pet po du me baj njëjtin gjest, hajde, kalo, po do me dal? Ani vazhdo rri te dera, pra luje kur si shaba. Shko komentoja trupin. Ku shkon ja të komentu trupin? Juelës. E ka yll. Po, a, shko, shko komentoja. Ajo që fol për shtratin. Super e fibrume. Ti që fol për shtratin. Super e fibrume. Nuk je e gatshme me pranu ose me debatu një burrë të martuar, një burrë të martuar që ta komenton trupin. Po zotni. Po, po. I ka perfekt. Hape rrugën, hape rrugën mos e blloko rrugën. Ça këngë të ka kënduar? Ça këngë të ka kënduar? Këndoje pak tani. Këndoje pak këngën. Edhe Selin ta bën kështu ti, edhe shko jep këshilltari ke kjo veti, a? Se kaq karakter ke ti. Lëne mar vlla femna të zihen. Lëne mar vlla femna të zihen. Se do. Orti zot, orti. Çka ke me mu? Po bre, më kalu se ç'ke me te. A më tregon cilën këngë ma pasanu Artani? A të rri përpara Juel? A përballon dot apo të rri? Çka ke bre burr, çka ke? Po çka ke? Me ty s'do të Si s'ka po? Lëne ta debatojnë vetë me Selinën. S'ke nevojë. Ik ma ne, ik ma ne. Ik ma ne, ik ma ne, ik ma ne. Hajde, nëse do bëjmë debat bashkë, jo me atë. Jo, po jo, s'ke nevojë. Po lëne të bëj, ishte të uzon me Selin. Ishte të uzon me Selin. Ishte të uzon me Selin. Sakatoj ça? Si do më sakatoj argumenta? Po largoj. Ja, s'ka, nuk ka, nuk ka. Sepse gratë meritojnë me debatu me gratë vetëm, jo me hytin me. Se ti shkon debaton me Selin. Jo, me Selin janë gjëra personale. Jo, jo, edhe me mua janë gjëra. Asnjë gjë s'ka personale. Hajde, largoj.